Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me lajmet orës 18 në Journal TV. 3 vite e 6 muaj burg është dënimi që i ka shqiptuar gjykata themelore Shkupish kryeministrit dhe ish-ministër i mbrojtjes Vlado Burçkovski. Rasti pjesë të ankeve ka ngarkuar me pukaq burg edhe i shefin e shtat madhorisë ARM-s Metu Stamboliski dhe nga 3 vite drejtorin e MZT FOP Nelko Menkinovski dhe Aco Gjurçeski. Në komentin e parë të tij, kryeministri ka cilësuar vendimin si skandalos. Vazhdon politika e gjykatësve për të vardhisur pushtetin. Të gjithë indikacionet nga gjykata apelit çonin drejt një vendimi për lirimin ton, ka deklaruar Burçkovski. Ky fundit mori pjesë ditë më parë si themelues në promovimin e nismës politike Alianca për Maqedoni Pozitive, së bashku me gazetarin Lupço Zikov dhe biznesmenin Minço Jordanov. Pas shumë nismash dhe ftesash të dështuara, presidenti Gjorgje Ivanov ka takuar sot në Zagreb homologun e tij grek Karos Papulias. Në margjinat të festimeve me rastin e antarësimit të Kroacisë në Bashkimin Evropian, Papulias ka pranuar ftesën e presidentit Ivanov për të realizuar një takim që nga mediat kroate dhe atyre vendase do të vlerësohet si historik. Sipas një deklarate të presidentit Ivanov, krerët e dy shteteve të përfshira në kontestin e emrit kanë diskutuar hapur për raportet në mes dy shteteve për të ardhmen e dy shoqërive dhe për rolin që mund të japin personalisht ata në themelimin e një bashkëpunimi ndërmjet dy shteteve. Ivanov ka paralajmëruar se do të ketë edhe një takim të dytë në të ardhmen me sti dhe presidentit grek. Mbeti të vazhdojmë bisedën. Ai premtoi se do të ketë edhe një tjetër mundësi për të biseduar, kështu që unë ndjej këtë takim si një thyerje akulli për shkak se nga pavarësimi jon deri sot nuk kam pasur asnjëherë takim në mes presidentit të Maqedonisë dhe atij grek, citohet të ketë thënë Ivanov. Ivanov merr pjesë në aktivitetet e shtetit kroat me rastin e antarësimit të tij në familjen europiane duke u bërë antar i 28-të saj. Vitin e kaluar numri i Maqedonasve etnik për çdo ditë është zvogëluar për 8 njerëz, që është rezultati i numrit më të madh të vdekurve sesa të lindur në këtë grup të popullsisë në shtet. Vjet popullsia shumicë është ulur për 2828 njerëz, që është dallimi mes vdekshmërisë dhe të lindurve. Maqedonasit etnik njëkohësisht përbëjnë pjesën më të madhe të strukturës së qytetarëve të vdekur. Vitin e kaluar kanë vdekur 14823 qytetarë të këtij nacionaliteti ose 73.6% nga numri të vdekurve, edhe pse në popullsinë e përgjithshme marrin pjesë me përqindje të vogël apo 64.2%, analizon Nevnik. Për dallim prej tyre, vdekshmëria tek popullsia shqiptare ka qenë 16.9% ose 3416 sosh, romët me 2.6%, ndërsa turqit me 2.4%. Ekspertët për demografi pohojnë se këto tënde janë të pritshme bazuar në aqit të Maqedonasit etnik me vjetshënot nataliteti i vogël. Kjo është vetëm njëra anë e pasojave. Aspekti i dytë është fakti që maqedonasit etnik po plaken, pra pjesëmarrja gjeneratave më të vjetra po bëhet më e pranishme. Pra këtu ka numër më të madh të vdekshmërisë sa të fëmijëve të porsalindur tek maqedonasit, theksoi Dončo Gerasimovski, demograf. Pas reagimit të shoqatës së shkrimtarëve ka qenë Akademia e Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë që ka kundërshtuar sot shpalljen për bashkëpunëtor sekret të shkrimtarit dhe akademik Slavko Janeski. Akademia thekson reagimin e saj se vendimi i komisionit për verifikimin e fakteve është goditje ndaj identitetit kombëtar Maqedonas, por edhe ndaj rregullimit kushtetues dhe juridik të shtetit. Asham ka kërkuar anulimin e menjëhershëm të vendimit, ndonse siç thuhet, një veprim i tillë nuk do të riparonte dëmin e bërë. Vendimi i komisionit paraqet për drejtësi një precedent të panjohur të drejtimit dhe një procedurë juridike nga shteti kundër një personi të vdekur dhe është bazë për dyshimin se motivi i saj është të mohojë pavarësinë Maqedonasë dhe parimet e shtetit juridiko-demokratik. Asham konsideron se vendimi i komisionit është në kundërshtim me ligjin për lustrim dhe me ligjin për qasje në dokumente sekrete, me të cilën ndalohet publikimi i të dhënave për personat e vdekur, thuhet në reagimin me shkrim të Ashamit. Rreth 50% e të rinjve në Maqedoni janë të papunë, ndërsa shifra paraqet një shkallë më të lartë papunësie sa ajo e përgjithshmja. Një anketë realizuar nga Enti Shtetërori Statistike dhe Organizata Ndërkombëtare e Punës, më të rinjtë e moshës 15-29 vjeç kanë rezultuar se tek 70% e rasteve për të kaluar nga faza e shkollimit në vendin e punës kalon një periudhë prej një viti, por ky do të ishte rasti më i mirë sepse tek 57.6% e të rinjve ky proces transferimi merr 2 vite e më shumë. Ulëntimi thotë se 32% e të rinjve të papunë janë marrësim të ulët, 51% që janë marrësim të mesëm, ndërsa 13.4% që janë marrësim të lartë. Sipas të dhënave të ulëmtimit, 8.3% e të rinjve nuk janë fare të përfshirë në sistemin arsimor dhe as në tregun e punës, ndërsa 13.5% që janë të angazhuar përkohësisht.
Derisa shërbimet kompetente gjermane me frikë ndjekin rritjen e kërkesave për azil, organizatat humanitare insistojnë në angazhim më të madh rreth pranimit të azil kërkuesve, informon Deutsche Welle në gjuhën maqedonase. Organizata humanitare si UNHCR, Amnesty International, Diakoni dhe Kisha Evangeliste në simpoziumin e Berlinit që i kushtoi të ikur dhe mbrojtjes efektive nga diskriminimi, kërkuan një angazhim më të madh të Gjermanisë në pranimin e azil kërkuesve, por edhe në përmirësimin e kushteve të jetës të atyre personave që janë në pritje të vendimit mbi statusin e tyre të arshëm. Për kundër të dhënave të shërbimit federal për migracionin bështypje në madhë të kërkuazve për azin në Gjermani, ekspertët që meren me këtë problematik dërguan kritikat të ashpra ndaj kushtetit të procedurave. Procesit e gjimorë është tepër administrativ i thatë dhe në shumicën e rasteve pa përfaqësues juridik. Përkthimi është në gjuhën azil kërkuesit, ndoshta e njohin, por që nuk është gjuhë e tyre amtare. Këto janë vetëm një pjesë e kritikave të drejtuara drejt autoriteteve. Për azil kërkuesit nga Maqedonia dhe Ballkani, procedura është e përshpejtuar, thekson doktor Reinhard Marx, avokat nga Frankfurti. Njerëzit arrin në Gjermani vullnetarisht apo zyrtarisht zbulohen dhe dëgjohen. Për azil kërkuesit nga shtetet e tjera, procedura normale deri në marrjen e terminit për seancën e parë dëgjimore zgjat 8 deri 9 muaj. Romët nga Ballkani perëndimor dëgjohen vetëm pas disa ditëve. Për 2 deri 3 javë arrin edhe vendimi mbi refuzimin e kërkesës, pas së cilës njerëzit deportohen në vendin nga kanë arritur. Zakonisht, siç e theka më herët, refuzimi i kërkesës për azil nuk është vërtet i argumentuar. Një procedurë normale zgjat prej 12 deri në 15 muaj, nënvizor doktor Marx. Kritikat adresuara në këtë mënyrë drejt Shërbimit Federal për Migrim dhe të ikur nga Nürnbergu në mënyrë të qartë refuzon Ursula Grefin Prashma, udhëheqëse e repartit për procedurat e azilit dhe koordinimin e integrimit. Kjo për momentin nuk është eksperjenca jonë. Shumë persona që tani për herë të dytë po paraqesin kërkesë për azil janë shumë mirë të përgatitur. Shumica sjellin vërtetime mjekësore mbi gjendje shëndetësore dhe kanë përfaqësues juridik. Kjo gjë do të thotë që përfaqësimi i mirë juridik në procedurën për kërkesë të azilit është shumë më i mirë se vitet e kaluara, thekson Grefin Prashma. Ministri i Ekonomisë Valon Saraçini sot në ambasadën e Republikës së Kroacisë në Shkup zhvilloi një takim me ambasadorin e Republikës së Kroacisë Dr. Zlatko Kramarić, lidhur me risit dhe zhvillimet e fundit në fushën e bashkëpunimit ekonomik dhe tregtar mes dy vendeve. Me antarësimin e Republikës së Kroacisë në Bashkimin Evropian nga sot si shteti 28 antar i Bashkimit Evropian, ministri Saraçini pasi uroi antarësimin e Kroacisë në Bashkimin Evropian, tha se pas hyrjes së Kroacisë në BE, bashkëpunimi ekonomik dhe tregtar do të vazhdojë në marrëveshjen e stabilizimit dhe asocimit midis BE-s dhe Republikës së Maqedonisë. Shkalla e liberalizimit që është arritur në tregtinë me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian do të zbatohet edhe për Republikën e Kroacisë, tha Saraçini, duke rikujtuar se në aspektin e sektorit industrial nuk do të ketë ndryshime për shkak se tashmë është arritur liberalizimi i plot me BE-n, ndërsa me Kroacinë në bazë të marrëveshjes SEFTA. Duke pasur parasysh shkallën e lartë të liberalizimit në sektorin e bujqësisë që Republika e Maqedonisë ka aplikuar sipas marrëveshjes së stabilizimit dhe asocimit midis Maqedonisë dhe BE-s dhe nuk është në rast në kuadrë të marrëveshjes së CEFTA-s, eksportet e produkteve nga Maqedonia në Kroaci, si ato të mishit, produkteve të qumshit, perimeve dhe pemve, cigareve dhe duhanit, që deri tani ishin të kufisuar brenda kuotave pa dogan, me hyrjen e Kroacisë në Bashkimin Evropian do të vazhdojnë pa dogan dhe pa kuota. Këto produkte marrin pjesë me 30% të totalit të eksporteve të produkteve bujqësore të Maqedonisë në Kroaci, informoi Saraçini. Ndërkohë ambasadori kroat Kramarić tha se beson se marrëdhëniet e favorshme politike që kanë dy vende të përcjelljen edhe në marrëdhëniet ekonomike, që në fillim të vitit të kaluar, kur ishte e qartë se Kroacia më një korrik të vitit 2013 do t'i bashkohet Bashkimit Evropian, u apeluan kompanitë kroate që punojnë këtu se do të ketë ndryshim nga marrëveshja e CEFTA-s dhe atë të Bashkimit Evropian dhe i luta që të përgatiten me kohë. Maqedonia dhe Kroacia tregtin do të vazhdojnë në kuadrin të marrëveshjes për stabilizim dhe asocim, ndërsa prapanesh e lëm një histori të suksesshme dhe ajo është CEFTA. Të dyja vendet duhet të lobojnë që përfitimet nga CEFTA të zbatohen veçanërisht për kompanitë nga Kroacia, në mënyrë që ato të investojnë në Maqedoni, tha Kramarić. Vazhdojnë sot bisedimet në Bruksel. Çështja më e rëndë vazhdon të mbetet Telekomi, ku pala kosovare kërkon kod telefonik të Kosovës dhe ajo serbe ka mbugur që kodi t'i jepet Kosovës nëpërmjet Serbisë. Pala kosovare dhe ajo serbe në bisedimet për arritjen e marrëveshjes gjithëpërfshirëse për zbatimin e marrëveshjes do të nisin nga data 1 deri më 8 korrik në raund të ri bisedimesh për të gjetur zgjidhje në temat e mbetura pezull deri më tani. Gjithashtu pika më interesante pritet që deri ajo kupala serbe do t'ia prezantojë palës kosovare dhe ndërmjetësve të Bashkimit Evropian listën e gjyqtarëve që deri më tani e kanë luftuar shtetësinë në Kosovës, duke punuar në gjykatat paralele në veri për t'i rekrutuar në kuadrë të sistemi gjyqësor të Kosovës. Zëvendës kryeministja Edita Tahiri, e cila ju the që ekipet e Kosovës në këtë proces dialogu, ka thënë se krahas kërkesës serbëve për integrimin e gjyqtarëve dhe policëve, pala kosovare do t'i paraqesë kriteret dhe mundësi që ka për të absorbuar staf të ri.
Burrat armatosur kanë vrarë 2 veta dhe kanë liruar 174 të burgosur gjatë sulmit nda një burgu në jug të Nigerisë, shkruajnë mediat lokale. Rreth 30 burra kanë marrë pjesë në këtë incident, duke hedhur në erë njërin burr brojtës të burgut Olokuta në shtetin Ondo, pas të cilit akt me breshëri plumbash kanë liruar të burgosurit. Shumë gardianë janë lënduar gjatë sulmit. Nuk mund të identifikojmë në mënyrë specifike sulmuesit, ka thënë komisari i burgut Tundo Laviola. Banorët e Akure që citohen nga mediat lokale besojnë se sektori islamist Boko Haram qëndron prapa këtij sulmi. Ky grup ekstremist ka kryer operacione të tilla për shumë vite në Nigeri. Ishte kjo e tëra e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen, mirëmbrëmje.